Horoskopi ditor, enjte, 28 mars 2024. Dashi, do të ketë disa keqkuptime të vogla sot në jetën tuaj në çift, të cilat do t'u aprishin paksa harmoninë që kishte kohë që mbizotronte. Beqarë do t'jenë me shumë fat dhe do e takojnë princin e tyre të kaltër. Shumë gjëra kanë për të ndryshuar në jetën e tyre. Situata financiare do t'jetë premtuese. Mund të kryeni edhe ndonjë shpenzim më tepër këto kohë. Demi, jeta juaj në çift pritet të ketë fortuna të mëdha gjatë kësaj dite. Nuk do të kuptoheni shumë me partnerin dhe kjo mund të sjellë edhe debate dhe mosmarrveshje. Beqarët nuk duhet të bëjnë çmenduri, sepse shumë shpejt mund të pendohen. Financa do të jenë më të favorizuara se kur më parë. Do të arrini edhe të shpenzoni dhe të hiqni disa para më njanë. Binjakët, konfigurimi yjeve do të favorizoj jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Do të kuptoheni mjaft mirë me atë që keni në krah dhe do të zgjidhni shumë shpejt disa mosmarrëshje që keni pasur. Beqarët do të vazhdojnë të jenë në kërkim të princit të tyre të kaltër, por fatkeqësisht pa shumë fat. Në planin financiar, dielli këshillon të mos merrni në asnjë mënyrë vendime të nxituara. Gaforia, do e shprehni më shumë se kur nevojën sot për më tepër pavarësi dhe liri në jetën tuaj. Fatmirësisht, partneri do të jetë në humor të mirë dhe do të jetë i gatshëm të plotësojë dëshirat. Sigurisht që nuk duhet ta teproni. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme dhe pa asgjë të veçantë. Në planin financiar dëgjoni këshillat që do t'ju jepen, por vendosni vetë më në fund. Luani, pasioni që kishte pushtuar së fundmi jetën tuaj në çift do të fillojë të shuhet sot. Gjithsesi, nuk duhet të mërziteni, sepse situata fatmirësisht nuk do të jetë as pak problematike. Beqarët do të kenë takime të bukura të cilat do t'i zgjojnë me njëherë dëshirën për të jetuar. Financa do të influencohen nga yjet, nuk priten vështirësi në këtë fushë. Virgjëresha, të dashuruari do të kenë një ditë përgjithsisht pozitive. Komunikimi dhe bashkëpunimi do të vazhdojë të jetë i fortë. Beqarët nuk duhet ta teprojnë me joshjen, sepse mund t'u japin të tjerëve një ide të gabuar për veten. Do të jetë e vështirë më pas që t'i bindin ata për të kundërtën. Edhe pse të ardhurat nuk do të jenë të mira, mos bëni gabime të merrni hua. Peshorja, mos prisni vetëm dashuri nga partneri juaj gjatë kësaj dite, por mundohuni edhe ju të jepni më tepër nga vetja. Vetëm kështu atmosfera do të bëhet elektrizuese. Beqarët do të kalojnë çaste të lumtura fal personave që do të takojnë sot. Jeta e tyre mund të ndryshojë tërësisht. Në planin financiar duhet të merrni masa strikte në mënyrë që situata të përmirësohet. Akrepi, dialogu dhe bashkëpunimi do të mbizotrojnë gjatë gjithë ditës sot në jetën tuaj në çift. Nuk do të keni as pak probleme dhe mos marveshje, kështu që do të ndiheni të qetë. Beqarët do të kenë vetëm disa takime miqësore, asgjë më tepër se kaq. Financat do të vazhdojnë edhe sot të jenë të ekuilibruara. Nuk do të keni vështirësi për të kryer shpenzimet e domosdoshme. Shigjetari, nëse ju dalin probleme serioze sot në jetën tuaj në çift, mundohuni të zgjidhni ato me sa më shumë maturi dhe përkujdes. Mos e ngrini zërin dhe mos u tregoni kokëfort. Beqarët më në fund do të kenë dashuri me shikim të parë dhe jeta e tyre do të ndryshojë përgjithmonë. Në planin financiar duhet të vazhdoni ta ruani më tepër vigjilencën. Britsjapi, ata që janë në një lidhje do të kenë një ditë shumë të mirë. Do të bashkëpunoni për të gjitha dhe gjithmonë do të mbani përgjegjësitë tuaja për veprimet që do të bëni. Beqarët do t'i marrin gjërat si t'u vinë dhe fatmirësisht në orët e mbrëmjes do të kenë disa takime impresionuese. Në planin financiar duhet me patjetër të hiqni dorë nga shpenzimet e pamenduara në mënyrë që të mos keni probleme. Ujori,
Mos luani me ndjenjat e partnerit tuaj sot dhe bëni shumë kujdes me xhelozinë e tepruar. Mos e prishni me dorën tuaj ambientin e ngrohtë që ekziston. Për beqarët nuk do të ndodh asgjë e jashtëzakonshme. E mira është që ata t'ia lënë gjërat kohës. Buxheti do të jetë më i qëndrueshëm se disa kohë më parë. Do të keni mundësi edhe të shpenzoni më tepër dhe të hiqni disa para më njanë. Peshqit. Për të dashuruari do të mbizotroj gjatë gjithë kohës rutina. Her pas here do të mërziteni dhe do të vuani në vetmi. Do të ketë dashuri me shikim të parë, sot për ata që janë vetëm. Do të ndiheni më në fund të plotësuar. Shumë gjëra do të ndryshojnë për ta. Në planin financiar do t'ju dalin përpara disa vështirësi. Mundohuni shumë herë përpara se të kryeni shpenzime ekstravagante.